Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e rrallës nga mësime në Shqip. Sot do të kemi një koncept të ri mbi PostgreSQL dhe më konkretisht do të flasim mbi pseudonimet. Kam ndërtuar një tabelë të thjeshtë të quajtur people e cila ka 4 kolona ID, name, surname dhe passport number. Gjithashtu kam insertuar disa vlera siç e shikoni në rezultatin final. Kur aplikacionet të ndryshme ndërveprojnë me bazën e të dhënave tonë, ato kanë kërkesa të ndryshme. Për shembull, një ndër kërkesat më bazike është që tabela e të dhënave që ne I japim këtij aplikacionit të ketë emra të caktuar të këtyre kolonave. Për shembull, një aplikacion kërkon që kolona ID të jetë e emërtuar në person ID ose kolona passport number të jetë e emërtuar thjesht në passport, etj. etj. Le të shohim se si ne mund të arrijmë këtë gjë. Për të ndryshuar emrat e kolonave, ne përdorim pikërisht pseudonimet. Pseudonimet I kemi në dy trajta, pseudonimet e cilat aplikohen mbi nivel tabele dhe pseudonimet e cilat aplikohen mbi kolona. Pseudonimi I cili aplikohet mbi një tabelë ndërtohet si më poshtë. Fillimisht vendosim emrin e tabelës dhe më pas vendosim keywordin ose fjalën kyçe as dhe më pas vendosim emrin e këtij pseudonimi. Për thjeshtësi vendosi karakterin P. Pra pseudonimi I tabelës people është karakteri P. Çfarë do të thotë për ne kjo gjë? Kjo gjë do të thotë që ne mund të aksesojmë të gjitha kolonat duke përdorur këtë pseudonim, duke thënë P pik dhe do të shikoni që të gjitha kolonat listohen. Për shembull, marrim fillimisht vetëm ID-n. Në këtë rast do të kthehet vetëm kolona ID, pra ne mund të vëmë re që tashmë është njësoj si të vendosim ID, si të vendosim p.id. Me anë të këtij pseudonimi, baza e dhënave e kupton më njëherë se cila është kolona ID për të cilën ne ndërtojmë këtë query. Për të emërtuar këtë kolonë në person ID mund të vendosim një pseudonim mbi këtë kolonë dhe me të njëjtën format ne vendosim as person ID. Po ta ekzekutoni këtë query, do shikoni që të dhënat janë po të njëjta, mirë po emri I kolonës ndryshon në person ID. Pra çfarë kemi thënë? Me pak fjalë kemi thënë me kthe të dhënat e kolonës ID nga tabela people, mirë po këtë kolonë emërtoje nga ID në person ID. Ky është pseudonimi I cili është përdorur mbi këtë kolonë. Me po të njëjtën mënyrë, ne mund të përdorim një pseudonim mbi kolonat e tjera. Le ta shikojmë në veprim këtë gjë, vendosim presje dhe vendosim p.name, le të marrim shembullin me kolonën name dhe I japim një emër tjetër dhe themi person name. Zbresim një rresht më poshtë dhe ekzekutojmë këtë skript. Pra e njëjta gjë, siç e shikoni tashmë të dyja kolonat kanë emra të ndryshëm, por të dhënat janë të njëjta. Gjithashtu, ju mund të heqni fjalën kyçe as komplet nga query dhe sjellja do të jetë e njëjtë. Mirë po unë parapëlqej ta lë fjalën kyçe as në query sepse kjo më ndihmon të kuptoj më shpejt se ku kemi përdorur një pseudonim dhe ku nuk kemi përdorur një pseudonim. Kjo është e gjitha mbi pseudonimet, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.